Të nderuar teleshikues të Valve Shqiptare, ju uroj të gjithëve mirëseardhje në emisionin ton të 37, të cilin ja kemi kushtuar historisë. Në një artikull të fundit, analisti shqiptaro-amerikan Erik Margolis shkruante: "Historia s'është gjë tjetër veç se propaganda e fitimtarëve." Nëse ka diçka të vërtetë në këtë thënie, sigurisht ne shqiptarët duhet jemi të parë ta pohojmë, pasi për mijëra vjet kemi provuar mbi shpinën tonë se si të tjerët kanë shkruar historinë tonë, ose në rastin më të mirë nuk kanë folur fare për të. Dy kronika që vijojnë pasqyrojnë dy aktivitete interesante që janë mbajtur në Tiranë gjatë muajve të kaluar dhe që të dyja kanë lidhje prapë me historinë e Shqipërisë. Pamjet që po ndiqni janë marrë gjatë konferencës me temë Synimet e Gjermanisë naziste në Shqipëri, që organizua nga Instituti i Studimeve Albanologjike dhe Biblioteka Kombëtare. Ishte i ftuar historiani amerikan Bernd Fischer, autor i disa librave mbi historinë e Shqipërisë. Ndërsa në vazhdim do t'ju sjellim kronikën e dytë po nga Tirana, mbi kthimin në Shqipëri të një skulpture të vjedhur në Butrint në vitin 1991. Është fjala për kokën e Zeusit, e cila ju rikthye fondit arkeologjik shqiptar në disa rrethana shumë interesante, dhe këto na i shtjellon drejtori i Muzeut Kombëtar në Tiranë, profesor doktor Kasem Biçoku. Por në fillim kronika mbi konferencën shkencore ku profesor Fischer mbajti një kumtesë shumë interesante. As I mentioned during my talk, there is new material coming out on everything. New material coming out on Albania during the course of World War II, particularly, as I think I mentioned, the OSS files in the National Archives. These files are released very, very slowly, and within the last 15 years, prior to or after I wrote my book, there is material that allows us to sort of redefine or refine our interpretations of particular events. And this is essentially what I attempted to do today, to look at the German occupation of Albania, which again lasted for only 1 year, but was very important in terms of its influence on the creation of the command socialist regime of Enver Hoxha. What I tried to do today is to essentially create a context for it, and I divided the goals of the Germans and their 1-year occupation into 4 particular and specific phases, some of which I suggested were fairly successful. I mean, the Germans came here under very difficult circumstances. Of course, ultimately the Germans were unsuccessful. But again, what I attempted to do today was sort of redefine and sort of add, as opposed to expose sort of sensational new material, which I haven't yet found, but it doesn't mean that it's not there. Interesimi nga ana historianëve ishte i jashtëzakonshëm. U vure kjo edhe në pyetjet që ata bën, do të thonë ishin mjaft të interesuar. Do të kërkoja nga profesor Fischer, ku është mbështetur, në cilat burime informacioni, në cilat arkiva është mbështetur profesori në hartimin e këtij materiali. The material that I used for my talk today came principally from the German archives, because I dealt, of course, with the German occupation of Albania. And German archives are very, very rich. There are wonderful collections to be found both in Germany and now also in the United States and in Great Britain. Upwards of about 36,000 rolls of microfilm can be found in the archives, the National Archives in Washington, D.C., and they're very well organized. The Albanian section is all in one particular place, so I certainly encourage Albanian historians to use these rich archives as well. Again, in terms of new archives, the German archives were all released at the same time, so there's really not too much new there, except in this process of reconsideration. With regard to British and American archives, which I've also used for this, there is new material because of the fact that much of this is sort of being slowly released.
Let me mention just one source in particular, and that is the archives of the Special Operations Executive, which deals with British agents who were in Albania during World War II and cooperated with the partisans and also with the nationalists. Much of this material has just been recently released, and there's still much to be released, so I suspect that there will be again reconsideration when these new documents come out. Profesor Breqiri, ju jeni organizatori I kësaj konference dhe do desha të di nga ju ku qëndron kontributi I profesor Fisherit në historiografinë tonë, pra çfarë të rejesh dhe çfarë vlerash solli ai me këtë punim të tij të ri, më të fundit. Sigurisht biseda e profesor Fisherit rreth pushtimit gjerman në Shqipëri dhe do thoja ky ishte një lloj rivlerësimi në raport me librin e tij të fundit që ka bërë Shqipëria në luftë, ku trajtohet dhe periudha e pushtimit gjerman. Do thoya disa ishin të rejat e këtij materiali të ri që solli, pra në raport me librin që ai ka sjell. Pra ashtu se libri ka studimi I tij ka një gamë dhe një hapësirë shumë gjerë. Do thoya para që profesor Fisher ka bërë disa kërkime të reja në arkivat amerikane me disa koleksione fondesh që nuk kanë qenë të hapura në momentin ku ai ka shkruar librin. E dyta ka bërë një lloj periodizimi dhe riklasifikimi të periudhave të ndryshme të pushtimit gjerman, duke dhënë dhe specifikat e tyre, duke I parë këto në raport me politikën gjermane të paqëtimit në Shqipëri, pra dhe duke bërë krahasime midis politikës gjermane në Shqipëri dhe politikës gjermane në vendet e tjera të okupuara si vendet ballkanike apo vendet e tjera të Europës lindore. Dhe gjitha veçoritë që ai dha ishin një analizë interesante, e bazuar mirë në burimet arkivore gjermane. Dhe do thoja që krijoi një lloj tabloje, pra e përmirësoi dhe pasuroi më tej tablon e pushtimit gjerman në Shqipëri. Veçanërisht periodizimi I evolucionit të kësaj politike gjermane të paqëtimit, e cila erdhi fillimisht kishte një lloj kredibiliteti dhe efektiviteti, por pastaj erdhi duke u gërryer nga procesi I disfatës së tyre ushtarake në Europë, por dhe I rezistencës që patën brenda në Shqipëri. Të gjithë material që u diskutua sot këtu, kur do ta shohim në një libër? I am at this point working on a number of things, including a few articles. I think the material that I present today probably will come out in an article form as opposed to a book form. But I am also thinking of doing another book on Albania, which deals with the period after the war. In other words, the period of Enver Hoxha. So this will take quite some time because it's a rather difficult topic, of course, but it's something that I'm considering at this point.